إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار تندروار بسمتار vazhdojmë zinxhirin e hutbeve për cilësitë e munafikëve, për cilësitë atyre njerëzve të cilët kanë qenë smundja e brendshme e umetit, ata njerëz të cilët nuk reshtnin duke thurur dhe ndërthurur kurthet e tyre kundër islamit dhe muslimanëve, edhe pse fatkeqësisht shumë prej tyre nuk e dinin veten që ishin munafikë. Edhe këtu u qëndron rreziku i tyre. Për këtë arsye ne kemi shumë nevojë të qëndrojmë edhe të meditojmë në ajetet që ka zbritur Allahu i madhëruar për këtë grup njerëzish. Edhe të kuptojmë ato cilësi që Allahu i madhëruar i ka përmendur për ta në Kur'an. Gjithashtu dhe ato cilësi që ka përmendur profeti sallallahu alaihi wasallam në hadithet e sakta. Sepse Kur'ani dhe Suneti janë burimi i dijes edhe i dobis në këtë botë dhe në botën tjetër për cilën ka nevojë çdo besimtar. Prandaj le të qëndrojmë në disa ajete të tjera për të cilat flasin për këta njerëz, për këtë grup njerëzish të ulët, të cilët her pas here e shfaqin veten e tyre me disa veprime të këqija, të cilat i ka cilësuar Allahu i madhëruar në Kur'an si hipokrizi. E për këtyre ajeteve kemi ajetet që tregon Allahu i madhëruar në surën An-Nisa. Thot Allahu subhanahu wa ta'ala: "Inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha wa idha hakamtum bayna an-nasi an tahkumu bil-'adl. Inna Allaha ni'ma ya'idhukum bihi inna Allaha kana sami'an basira." Thot Allahu i madhëruar ju urdhëron që ju t'i çoni amanetet në vendin e duhur. Edhe kur të gjykoni ndërmjet njerëzve të gjykoni me drejtësi. Edhe ky ajet ka ardhur mbas një numri ajetesh ka fillimi surës Nisa në të cilin tregohen shumë rregulla fetare, ligje, të cilat kanë zbritur në Medinë. Mbasi tregon Allahu i madhur detyrën që kanë besimtarët kundrejt urdhrave të Allahut që të zbatojnë ato, ka treguar atë se çfarë do të bëjmë njëri tjetrin. Që tregohemi të drejtë dhe kjo drejtësi është me zbatimin e urdhrave që ka dhënë Allahu i madhëruar. Edhe vendosin e këtyre urdhrave në realitet ndërmjet nesh. Wa idha hakamtum bayna an-nasi an tahkumu bil-'adl. Edhe kur gjykoni ndërmjet njerëzve gjykoni me drejtësi. Edhe përderisa Allahu i madhëruar na urdhëron në këto ajete që dhe ne ndërmjet njëri tjetrit të gjykojmë me drejtësi, kjo do thotë që Allah i madhuruar në urdhon për drejtësi. Inna Allah ya'muru bil 'adl. Kështu thot Allah i madhuruar në një jetë tjetër, Allah urdhon për drejtësi. Përderisa Allah na ka urdhëruar që ne të tregojmë të drejtë ndërmjet njëri tjetrit, tregon që dhe urdhët që ka zbritur Allahu janë drejtësi në të vërtetë. Inna Allah ni'ma ya'idhukum bih. Inna Allah kana sami'an basira. Sa e mirë është ajo gjë për të cilën ju ka urdhëruar Allah i madhuruar dhe ju këshillon Allahu juve. Allahu subhanahu wa ta'ala është dëgjues dhe shikues. Pastaj masi tregon Allahu i madhëruar që çka urdhëruar Allahu është drejtësi, edhe ju urdhëron juve për këtë drejtësi,
Thot, ja ju helledhina amanu, atiru Allahe wa atiru Rasule wa uli l'emri minkum. Thot, o ju që keni besuar, bindu një Allahut, bindu një të dërguar të ti, sallallahu aleyhu sallam, dhe të parëve tuaj. Për deri sa qëfar ka zbritur Allah dhe qëfar ka urdhruar Allah që në ka drejtësi, atër dëtyra e çdo njeri personi cili pretendon se është besimtar, është i bindet se drejtësie. Pande thot Allah më dhruar, o ju që keni besuar, që keni pretenduar se jeni besimtar, besoni Allahun të dërguar e ti sallallahu aleyhu sallem, bindi unë Allah dhe të dërguar e ti. Se se bindin dhe Allah dhe dërguar e ti, është vërtetues i fjales që thejmë me gojë, besuam. Gjithashtu, thot Allah i madhruar, binduni Allah dhe të dërguar e ti, binduni Allah, binduni të dërguar e ti dhe të parëve tuaj. Pastaj, mbasi Allah i madhruar në të regon në këto ajete, detyre që ka gjithë besimtarët, për deri sa fjale Allah dhe dërguar e ti, sallallahu alaihi wasallam, që në ka e drejtë. Dhe, që në ka këshilla e mirë për cilën kemi nevojë të gjithë ne, atëherë thot bindu në Allah dhe dërguar e ti më pas sot, fe in të nazatu në fishejin farudduhi ilë Allahi o Rasul, in kuntum të minune billahi o ljeumil akhir. Thot nëse bini në kontradit në diçka, nëse bini jo në përputhje me njëri tjetërin, e cila është normale në rangun njërzor, që njërzit mos bijen dhe akord, sepse Allah i madhruar si ka bërë logika njërzor njësoj. Atëherë, nëse ne bijem në kontradikt me njëri tjetrin në një çështje fetare ose çështje dynjaje, kush duhet ta zgjidhë këtë çështje? Te kush duhet të referohemi ne për ta zgjidhur këtë çështje? A te logjika ime apo te logjika jote apo te logjika e dikujt tjetër, kush do të qoftë ai, apo te ajo që ka zbritur Allahu dhe dërguar i tij sallallahu alaihi wasallam? Normalisht logjika e njerëzve janë njësoj. Ata që e mendon dikush të mirë, dikush tjetër nuk e mendon të mirë. Ata që dikush e mendon shumë të dobishme, dikush tjetër mendon më pak të dobishme. Prandaj dhe Allahu i madhëruar i ka dhënë vizën të gjithë logjikave njerëzore dhe ka thënë nuk bëjnë këto për të gjykuar ndërmjet njerëzve. Fa intanazatun fi shay, farudduhu ila Allahi war Rasul. Nëse ju bini në kontradikt në diçka, atë ktheheni atë, referoni tek Allahu dhe i dërguar i tij sallallahu alaihi wasallam. In kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, nëse ju besoni Allahun dhe ditën e fundit. Dhalika khayru wa ahsanu ta'wila. Kjo është më khayr për ju edhe kështu me përfundim më të mirë. Domethënë, mbase pamjen e parë ju duket që nuk është shumë e dobishme sepse mund të humni diçka, por do ta shikoni në përfundim që bindet ndaj urdhit të Allahut dërguar te sallallahu alaihi wasallam, dhe pse në fillim duket se s'është aq e këndshme për vetë tona, në përfundim do jetë shumë e mirë. Pastaj tregon Allahu i madhëruar për disa grupe njerëz që janë këta për cilën ne po flasim tani. Për munafikët. Pastaj tregon Allahu i madhëruar detyrën e besimtarit, kush është detyra e besimtarit? Tregon kush janë munafikët dhe çfarë bëjnë ata në këto momente. Në momente kur njerëzit bien në kontradikt, kur ata nuk bien dakord për diçka, atë referenca e munafikëve ndryshon nga referenca e besimtarëve. Edhe do t'rregojmë shembujt që të jemi sa më konkret, mos flasim për gjëra abstrakte në të cilat çdo kush e shikon vetëm gjëshëm rregull dhe të tjerat që kanë gabim. Thot Alam tara ila alladhina yaz'umuna annahum amanu bima unzila ilayka wama unzila min qablik yuriduna an yatahakamu ila at-taghuti waqad umiru an yakfuru bi. Fot Allahu i madhruar, a nuk i ke parë ti ose a nuk i di ti o Muhammed sallallahu alaihi wasallam ata të cilët pretendojnë, shikoj Allahu i madhruar ka quajtur besimin e tyre pretendim. Ata të cilët pretendojnë se kanë besuar atë që të ka zbritur ty dhe atë që ka zbritur për para teje, e që në Allahu besimin e ty e pretendim, pretendojnë se kanë besuar. Nuk ka thënë kanë besuar, po pretendojnë. Pse? Yuridune e jetë hakemu ilët tagut. Ata duen të gjykohen të këtë taguti. Kush quhet tagut? Ka thënë Ibnul Qayyim, Allahu më shiroft, tagut quhet çdo person i cili adhurohet përveç Allahut,
ose i binden njerëzit atij përveç Allahut dhe të dërguarit të tij sallallahu alaihi wasallam. Gjithashtu dhe Ibn Temia ka thënë në përkufizimin e tagutit, tagut quhet çdo person i të cilin e madhëron njerëzit. E madhëron njerëzit. Edhe i binden atij jo në binden ndaj Allahut dhe dërguarit të tij, domethënë i binden atij në ato që ka ndaluar Allahut dhe dërguarit të tij sallallahu alaihi wasallam. Domethënë e bëjnë atë referencë. Të fitë dhe në bëjnë atë referencë. Referencë kush është? Referencë e besimtarëve është Kur'ani dhe Sunneti. Fjallë në Allah dhe fjallë e dërguarit i sallallahu alaihi wasallam. Sepse fjallë në Allahut është fjallë e drejt. Edhe gjykimi ti është gjykimi me i drejt. Wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adla. U plotësua fjallë e Zotit tënë me vërtetësi edhe drejtësi. Dhe më dhe nuk kanë fjallë më të vërteta, dhe asë më drejta se fjallë Allah subhanu wa ta'ala. Dhe për desa është kështu, atë e referenca e besimtarit, ku i qetsohet atë i zemë është vetëm Allah dhe i dërguarit i sallallahu alaihi wasallam. Kurse ata personat të cilët janë munafikë, dy fytyrshat, janë ata të cilët kanë referenca të tjera, referon të këta guti, të çdo kush që gjykon me ligjë tjetër përveç ligjit të Allahut, të çdo kush i cili e bën haram atë që ka lejuar Allahu ose e bën halal atë që ka ndaluar Allahu subhanahu wa taala, edhe këta kur ti u thua ka thënë Allahu dhe i dërguar i ti sallallahu alaihi wasallam, ata thonë po ka thënë filani dhe fistani. Kështu ata e bëjnë filanin dhe fistanin kushdo qoftë ai penges që njerëzit i binë urdhit të Allahut. Bën një referencë tjetër përveç asaj që ka bërë Allahu i dërguar i tij sallallahu alajhi wasallam referencë. O ju që i keni besuar, binduni Allahu dhe dërguarit i tij dhe binduni dërguarit. Dhe nëse bine në kontradikt, ktheheni kontradiktën tuaj tek Allahu dhe i dërguarit i tij. Kjo është referenca e besimtarëve kurse munafiqët, thot Allahu i mëdhëruar, yuriduna yatahakamu ila at-taghut. Duan të gjykojnë tek taghuti. Të taguti, do më dhënë të çdo kush i cili nuk gjykon me ligjin e Allahut, nuk gjykon me atë që ka zbritur Allahu i madhëruar. Mos kujtoni se këtu flitet vetëm për çështjen e gjykatave. Këtu flitet për çdo njeri i cili shkon apo nuk shkon në gjykatë. E para gjë Allahu i madhëruar ka quajtur besimin e tyre pretendim dhe jo besim të vërtet, sepse ata duan të gjykojnë tek taguti. Do më nuk kanë gjykuar, nuk kanë gjykuar akoma, por duan të gjykojnë tek taguti. E dyta, ka quajtur Allahu i madhëruar tagut në këtë ajet çdo person që gjykon jo me atë që ka urdhëruar Allahu dhe i dërguari i tij sallallahu alaihi wasallam. Pastaj thotë u yuridu shejtanu an yudhillahum dhalalan ba'ida, dhe shejtani dëshiron të humbi ata me humje të madhe. Domethënë Allahu i madhëruar e quan atë person i cili referohet te një referencë tjetër përveç referencës së Allahut dhe dërguarit të tij, që ai me vërtet ka rënë një humbje të shejtanit shumë madhe. Pastaj thot Allahu më dhuroi dhe u anxhir kokën munafikëve, edhe i përmend ata me emër dhe thot: "Wa idha qila lahum ta'alu ila ma anzala Allahu wa ila ar-rasul ra'aita al-munafiqina yasudduna 'anka sududa." Dhe kur u thuhet atyre ejani tek ajo që ka zbritur Allahu dhe i dërguar ti sallallahu alaihi wasallam, ti do i shohësh munafikët se si i kthejnë shpinën, si i kthejnë shpinën munafikët. Dhe më thënë e quen Allah i madhëruar atë personi cili i këthen shpinën të vërtetës dhe justifikohet për veprimet e ti të kota dhe të këshie që bën me argumente jo të sakta fetare, e quen Allah subhanu wa ta'ala që a i ka hipokrizi. Të këtu hynë shumë grupe njerëzish, të këta, të këllo hynë shumë grupe njerëzish. Për këtyre janë atër të cilit japin për parësi logikës e tyre për para Kur'anit dhe Sunnetit. Edhe këta janë shumë grupe njerëzish. Por prej më të mëdhenjve të tyre janë ata të cilët kanë vendosur ligje në kundërshtimin në Kur'anit dhe Sunetit, edhe pse ata i thonë vetës musliman. Prandaj thonë, nëse bie në kundërdit Kur'ani, Suneti dhe logjika, domethënë nëse Kur'ani bie në kundërshtim me logjikën, atëherë thotë ne i japim përparësi logjikës. Kështu e thonë me gojën e tyre haptazi. Sepse argumentet logjike janë të sigurta 100%, si fjala 1 dhe 1 bën 2. Ka dyshim njëri këtë gjë? Kështu thonë ata. Ndërsa argumentet e Kuranit kanë 10 kushte, argumentet e Kuranit dhe Sunetit kanë 10 kushte që po si plotësojnë ato kushte nuk quhen të sigurta. Edhe fillojnë pse numërojnë filozofitë të tyre.
nuk duhet të ketë alegori, nuk duhet të ketë kështu, nuk duhet të ketë ashtu, nuk duhet të ketë këtë, nuk duhet të ketë atë, 10 gjëra të cilat përfundimisht arrin rezultat njeriu që është pamundur që të kuptosh për Kur'anin gjë. E kundërshtojnë Kur'anin dhe Sunetin me logjikën e tyre. Edhe Allah i madhërën e ka treguar në vazhdim të ajeteve një prej logjikave të cilet, me të cilet kundërshtohet Kur'ani dhe Sunneti dhe bëhet diçka tjetër referencë. Fe kejfe idha asabatuhum musibatun bima qaddamat ejdihim thumma ja'uka yahlifuna billahi in aradna illa ihsana wa tawfiqa. Fëtë Allah i madhërën si do jetë gjendja e këtyre munafikëve, kur atyre të bjerë një fatkeqësi për shkak të asaj që bën ata me dorë të tyre, domethënë që shkuan dhe deshën gjykojnë të taguti. Në fillim fare dëgjuat që Allahu i madhuar tregoi që nëse ne kthehemi tek Allahu dërguari i tij, kjo ka përfundim më të mirë. Dhe kupton për sa që e kundërt, kush nuk gjykohet tek Allahu dërguari i tij, përfundimi i tij është i keq. Dhe ja kush përfundimi munafikëve. Kur ata përfundojnë keq, ata kthehen te i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam te besimtarët dhe bëtojnë Allahun që ne dëshëm vetëm bamirësi edhe pajtim. Ky është justifikimi i tyre në kundërshtimin e Kur'anit dhe Sunetit. Kjo është një argument edhe logjike që përdorin ata. Domethënë neve na lejohet ta kundërshtojmë Kur'anin dhe Sunetin me logjikën tonë. Edhe logjika jonë thotë që këtu është më dobishme, sikur ata i thonë Allahu dërguari i tij sallallahu alaihi wasallam që ne e dimë dobi më mirë se ti. Prandaj dhe Allahu më dhuar ka ndaluar kamatën, ata e lejojnë. Pse? Sepse logjika e tyre e di më mirë të gjëje. Allah i madhërua e ka ndaluar alkoholin, ata shkojnë e justifikojnë vetë të tyre. Allah i madhërua ka ndaluar imoralitetin dhe parathënjet e imoralitetin, ata shkojnë edhe i bëjnë ato me justifikimin se në to ka dobi. Këto janë një prej mënyrave logjikës të cilat i përdoren munafikët në kundërshtimin e Kur'anit dhe Sunetit. Disa njerëz e kundërshtojnë Kur'anin dhe Sunetin me logjikën e tyre. Ndashta quhen ato logjik, ndashta quhen ato filozofi, ndashta quhen ato ilmul kalam, ndashta quhen ato argumente të sigurta, ndashti vendosin atij çdo lloj emri tjetër përderisa ato bien në kundërshtim me Kur'anin dhe Sunetin, ato e çon njeriu në adhurimin e tagutit. Edhe e çon njeriu që ai të dali në hipokrizi. Dhe gjykimi i kësaj është në dorën e Allahut dhe ai ka gjykuar në të lloj forme. Që këta njerëz quhen munafik. Disa prej tyre e kundërshtojnë të vërtetën me anë logjikës. Disa prej tyre e kundërshtojnë të vërtetën për shkak të politikës. Disa prej tyre e kundërshtojnë të vërtetën për shkak të shijeve të tyre. Si? Të shijeve të tyre, çdo më thon shijeve të tyre. Domethën kur ti tregon një hadith atë që ka thënë profeti sallallahu alejhi wasallam, ai thot nuk e ndjej si hadith të mirë, më duket se është hadith i dobët, nuk panohet. Nuk më shijon thot si hadith, nuk shijon, prandaj nuk është i pranueshëm. Pse? Sepse shija e tyre është gjykues mbi atë që ka thënë Allahu dhe dërguari i tij sallallahu alejhi wasallam. Prandaj dhe Imam Dhahabiu ka treguar në librin e vet të Sirr, Sirr Alamun Nubala, dhe thot: Në këtë ngjarje kam lexuar një libër të quajtur Hilyat Talibul Ilm, që e ka shkruar Bekr Buzejt, Allahu mëshiroft. Thot Imam Dhahabiu, për ata persona të cilët kundërshtojnë Kur'anin dhe Sunetin me forma të ndryshme, thot: Nëse shikon një person që e kundërshton Kur'anin dhe Sunetin me logjikën e tij, dije se ai është buxhehli. Dije se ai është buxhehli. Por nëse shikon një person i cili e kundërshton Kur'anin dhe Sunetin, edhe logjikën, me anë të dëshirës dhe shijes së tij, dije se ai është iblisi. Këta janë ata të cilët thon vetë sufista. Kur ti u thon hadith, thotë hadithi nuk është i sakt sepse më ka thënë Allahu deri për detyrë që nuk është i sakt hadith. Ose më ka thënë profeti sa më ndër dhe unë vetë e ndjej që nuk është i sakt si hadith. Domthonë këta e bëjnë shijen e tyre tagut mbi gjykimin e Allahut, sigurisht se paratë e bëjnë logjikën e tyre tagut mbi gjykimin e Allahut subhanahu wa taala dhe referohen tek ai. Thot Imam Dhahabiu, thot: Nëse gjen një person që e kundërshton Kur'anin dhe Sunetin dhe logjikën me anë të shijes së tij, dije se ky është iblisi. Nëse ke frikë, thot, ik mbathja. Por nëse nuk e frikë për ti, për iblisit,
atëherë hypi për sipër, vije gjunjët në kraharor, vije durët në fyt, dhe këndoji ajetin kursi dhe mbyte. Sepse Allah i madhëruar ka zbritur Kur'ani dhe Suneti për të zbatuar e për të kundështuar. Kurse iblisi urdhëron njerëzit për të kundështuar ata. Sikurse dhe Ebu Gjehli i urdhon të për të kundështuar. Mi për kundështimi i Ebu Gjehli ishte pak më logik se kundështimi iblisit. Edhe shumë njerëz të tillë kanë sot që e kundështojnë Kur'ani dhe Sunetin me justifikimet e tyre. Dhe një nga justifikimet më të dukshme që dalin sot, ka dalin sot, edhe jo ka dalë si përfaqe, po ka marrë erë, është për hirë të dëmit dhe dobis. E kanë ngritur dëmin dhe dobin dhe e kanë bërë tagut. Po u them e kanë ngritur të dëmin dhe dobin dhe e kanë bërë tagut. Me kuptimin e plot fjalës tagut. Sepse Allah i madhëruar, çdo urdhë që e ka zbritur sepse ai është shumë i dobishëm. Dhe lënia e tij është shumë e dëmshme. Dhe çdo ndalesë që ka vendosur Allah ka vendosur se është shumë e dëmshme të kryhet. Dhe lënia e saj është shumë e dobishme. Kështu që çdo kush i cili vjen dhe pretendon se lënia e një urdhë që ka dhënë Allahu mëdhuruar është më i dobishëm, ai pretendon që ai po korrigjon Allahun e mëdhuruar. Ai pretendon që po korrigjon Allahun e mëdhuruar. Allah subhanahu wa ta'ala e ka ndaluar këtë gjë, e ka ndaluar një veprim, ata e lejojnë duke pretenduar se shikojmë dëmin e dobin. Po vallë Allah i madhëruar i ka zbritur Kurani për t'i futur njerëzit në shkatërim dhe i ka zbritur gjithë ndalesa që ka dhënë Allah në Kurani që ti shkatëroj njerëzit. Ai sa disa për tyre e shprejnë dhe me gojë të lëgje, e kam dëgjuar njerë për tyre i thoshe vetës profesor. E thoshte, po qesë në të tja fëtva njëzët që kështë ndaluar, i shkatrova shpirë robit. Sepse ata mendojnë që Allah më dhruar që ka zbit Allah i ka zbit për të shkatru shpirë robve. Kështë mendimi tyrë për Allah dhe kemi folë në hytme në kaluar se kështë mendimi munafikve për Allahun. Që ata mendojnë që Allah më dhruar i ka zbit të urdhe dhe ti për të shkatruar njërzimin. Dhe urdhe dhe ti nuk janë të dobishme dhe të dëmshme. Përndaj dhe ata i kundështojnë urdhe të Allahut me këto lloj justifikime. Dhe një prej justifikimeve gjithashtu është për hir të davës. Për hir të davës. Për hir të davës është një prej referencave që i bëjnë disa njerëz për të justifikuar gabimet e tyre. Nëse ai e bën një gabim i cili është kundërshtim i qartë i urdhit të Allahut që nuk dyshon një musliman i thjeshtë që ai është haram, kur ti e pyet pse e bën këtë veprim, ai thotë e bëra për hir të davës. Unë nuk e kuptoj se për hir të kujt davë bëj këtë gjë. Nëse ti pretendon se bën për hir të davës për të ftuar njerëz në Islam, ky s'është Islami, ky është skeni i Islamit. A nëse ti pretendon se po i fton njerëz në diçka tjetër, atë tregon njerëz se kush ftesa jote ta marrë mirë njerëz kush je. Dhe mos i mashtroj njerëzit. Sepse njerëzit kanë për ta kuptuar të vërtetën do të shkelin me këmbë atëherë. Sepse kjo është hipokrizi që të kundërshton urdhat e Allahut hapëzi dhe të justifikohet kundërshtimi urdhat e Allahut me gjëra të cilat, me justifikime të cilat janë më të ndyra se një gjunaf. Me justifikime të cilat janë më të ndyra se një gjunaf, të cilat e fusin njeriu në këtë lloj rangu dhe i veshin këtë lloj petku. Pastaj kur ndodhin fatkeqësitë dhe ndodhin problemet, nuk dëshiron kush t'i korrigjojë dhe as të flasë kundrejt tyre dhe as të tregoj gabimet e tyre fetare, sepse ata janë referenca, janë mbi çdo gjë, janë mbi ligjet, janë mbi rregullat e Allahut. Prandaj dhe nuk pranohen që të korrigjohen. Fa kayfa idha asabatum musibatum bima qaddamat aydihim thumma ja'uka yahlifuna billahi in aradna illa ihsana wa tawfiqa. Asi do jetë gjendja e tyre kur të bjerë aty ndonjë fatkeqësi. Pastaj do vinë tek ti do betohen Allahun që ata me këtë lloj pislliku që vepruan, ndeshën vetëm bëjnë mirë. Do më thënë ata dun të arrinë mirë më antë të keqes, ata e kuptojnë shumë mirë, por dun më shtojnë besimtarë më të gjë. Ula i ke ja'lemu Allahu ma fi kulubim, ula i ke ledhine ja'lemu Allahu ma fi kulubim, fa a'lem dhe anhum, idhhum, o kullahum fi enfusim kaulem beliga. Këta njëre sot Allah i më dhurur, ua di Allahu se shra kanë zemrë ata. Pra ne ti këshiloj ata. Këshiloj ata dhe thuj atyre fjallë, të mdhaja, dhe në fjallë mdhaja këshillat mdhaja të cilat po t'i gjoj një person i mirë i bëjnë dobijet i dhe largohet nga pjesliku i ti.
Kjo është një përcilësi të munafikëve të vëllezër, të cilët tregon Allahu subhanahu wa taala në këto ajete, lutë Allahun e madhëruar që na bëj për atyre që largohen nga këtë cilësi në dyr, dhe lutë Allahun e madhëruar që na bëj për atyre që referencën e tyre të vetme në çështjet e tyre fetare të dunjas kanë vetëm Allahun dhe dërguarin e tij sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Më pas të rgonë Allah i madhurë e thot, fela o rabbi ke le uminune, hatta ju haki mu ke fi ma shëgjara bejne hum. Pas të rgonë Allah i madhuruar për qështin e besimit e sa e rëndësishme që besimtarit, nëse dëshon të besimtarit vërtet, du të bëjtë të gjera, thot. Pasha zotin të nëtët. Nuk besojnë, në më nuk janë besimtarit vërtet, por janë qarë, mu në fikë. Nuk janë besimtarit vërtet, deri sa ata të të marrin ty si gjykues referencë ku gjykohen për çështet e tyre dhe kontradiktat e tyre. Jo vetëm kaq, thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadayt. Më pas sot ata mos gjejn shqetësim në zemrat e tyre për këtë gjykim që dhe ti. Thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadayt wa yusallimu taslima. Edhe në fund fare të dorëzohen ndaj gjykimit tënd. Të të marrin ty si gjykus. Mos ndjen vështirësi dhe as shqetësim zemrat e tyre për këtë gjykim që dhe, edhe e treta të i dorëzojnë gjykimin tënd që dhe. Sepse gjykimi i Allahut është gjykim më i drejtë dhe gjykimi i Profetit sallallahu alajhi wasallam është gjykim më i drejtë. Për këtë arsye çdo person i cili pretendon se është besimtar i vërtet duhet kthehet te ky gjykim, nëse ai me të vërtetë është besimtar i vërtet. Dhe të qetësohet zemra e tij te ky gjykim, sepse gjykimi i Allahut është gjykim më i drejtë. Dhe mos bëhet si ta njerëz të cilët i kundërshtojnë urdhrat e Allahut me logjikën e tyre duke pretenduar se ata janë më të drejtë se gjykimi i Allahut. Si ata njerëz të cilët nuk e pëlqejnë ligjit të Allahut subhanahu wa taala, dhe kjo është një përcilësive të tjera të munafikëve, për të cilët do flasim në hutbën që vjen me lejen e Allahut subhanahu wa taala. Allahu ashpërblet mirë të gjithëve.